të shtunë në Real People. Do të kemi bisedë me mentorin, i cili ka pranuar që të rrëfejë në Real People 24 orët e një operacioni të vështirë. Shkova të ka i zemrës, nuk e je. Shkova të ka i stomakut, nuk e je. Shkova të ka i syri, nuk e je. Atër e ka vjen. Ti ke një mas tumorale, apo jo? Si pas të njës të doktorit, sa dy kohra vezë. Duhet ta kemi në kulturën e vizitës të mjeku? Unë personalisht e vetja ime. I jetë më shumë dhe kamionit edhe arrova vetën time. Po ndë njëherë ja vlen gjithë kjo sakrificio mentor? Kjo përpjekje e madhe për të punuar? Kam qenë vetëm, bje bandje, një 25 minuta, isha i vdekur. Ti më the që ke besuar gjithmonë në Zotë? Po doktorja se i ve vullë. Zotit të dimohë në lartë që. Real People, të shtunën, ora 18, në Euronews Albania.